Shtetet e Bashkuara kanë luajtur rol të rëndësishëm në zhvillimin e demokracisë dhe zhvillimit të politikës në Maqedoni. Kanë qenë edhe shpëtimtare të rrjedhave politike në vitin 2001 në Marrëveshjen e Orit. Rëndësi tjetër të veçantë kanë edhe në vitin 1994 në themelimin e Universitetit të Tetovës dhe e fundit Marrëveshjes së Përzinës, ku Maqedonia ka qenë në fazën më të vështirë që ka pasur ajo 27 prillit, shpreh profesori universitar Ismet Ramadani. Me rastin e organizimit të ditës së pavarësisë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të shprehim falënderime për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kontributin e tyre në zhvillimin e demokracisë dhe politikës në Maqedoni. Vlen të përmendet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës jo vetëm që kanë ndihmuar dhe zhvilluar pra demokracinë edhe në aspektin afirmativ në Maqedoni, por edhe në momente të rëndësishme kanë qenë edhe mbrojtës, pra mund të themi ndonjëherë edhe shpëtimtar të rrjedhave demokratike. Kemi edhe këtë fundit, pra Marrëveshjen e Përzinës, respektivisht te i kalimin e situatës më të vështirë që ka pas Maqedonia 27 prillin me ndihmën e diplomacisë amerikane dhe definitivisht pra kalimi ose transferimi paqësori i pushtetit në një qeverisje të re reformatore. Ndërsa nga ana tjetër, profesori universitar Mersel Bilali thekson se ky manifestim organizohet me qëllim falemnderimi për kushtimi dhe vlerësimi i vlerave demokratike amerikane dhe atyre të përgjithshme geopolitike dhe geostrategjike. Falë këtyre vlerave amerikane, Maqedonia i shpëtoi një tragjedi të mundshme me situatën që kaloi atë të grua shtetit. Jemi këtu që të vlerësojmë reafirmimin pra të vlerave demokratike amerikane dhe vlerave të përgjithshme të cilat kanë bënë pa me politikën amerikane, geopolitike dhe geostrategike duke përfshirë edhe Maqedoninë. Dhe natyrisht falë këtyre vlerave amerikane, pra Maqedonia realisht shpëtoi një tragjedi të mundshme e cila lidheshte me situatën jo shumë të largët, realisht e cila kishë bëjmë me një organizim të grushtetit, me mundësi një lufte qytetare, pra duhet jemi falënderues, pra që edhe një herë pra partnerët amerikan bazuar në vlerat e tyre, mu paraqitën si shpëtimtar, pra i gjithë qytetarëve të Maqedonisë dhe rajonit tërësi. Në këtë debat të titulluar Ndikimi i politikës amerikane në demokratizimin e politikave dhe institucioneve të Maqedonisë, aktivitetet të cilët u organizuan në kuadër të manifestimeve për 4 korrikun ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, morën pjesë përfaqësues të shoqatës së gazetarëve, dekan, profesor, student, ku vlerësoa lart kontributi amerikan në demokratizimin e institucioneve në Maqedoninë.